Ishi pjekuj në këtu mi video 3, këtë radhë jena mi video reaction, prap këtë radhë këna me botë tajnën Eksin tim, po. E di, unë kam pas premtu që kam e botë gjdo kong tajnës reaction. Ama, kur pash atë kongën Gjoni nuk ma bu një zemra me bërë reaction nuk. Pës, ma bu një zemra. Këtë, mja musht live streamat, komentet e videove, mesajin Instagram, pëse nuk e bërë reaction tajnën, kjo paston që di bërë gjdo kong. O vlad, për është për bërë akshë kërë shef grunë të trahtu me tjetëri. S'mun e shë. Po, këtë rath thaj në nëzori një kong tjetër edhe është me një reper francez. Edhe unë përdej sa jetoj në Belgjik, kuptoj frëngjisht edhe thash, wow, do jetë diqka, që pëse për shumë në i gjo, mune me përkëthy për ju që jeni fans apo nuk e keni kuptu. Edhe, kështu që vazhdoj me videon, mos arrojmë bëj like edhe subscribe. Edhe, vazhdoj. Okay, France Entertainment, kurse mësova atë fjallë. Hajde, Okay. Një sekund. Njerë, ajo, jem da që sa. Vla, që sa njësi konga më duket që kome ato ma bot dis mu. Edhe ky se, më duket se kuptova kretë frëngjisht. Ose unë që kam aqit dopt frëngjisht. Dhe pse unë kuptohem me gjithë thu. Po se kuptu, këtë sem të kuptu do të vësh një fjalli kuptova. Dhe këtë fjallia që tha. E pse ky më duket o Kym, unë jam i Belgjikës dhe kjo është i Francës dhe ndryshon pak, kështu që nuk janë gjitha njësoj, po prap, s'pesoj të ketë një diferenca që ma dhe sa më s'me kuptu hiq. Zhtë les dhe me thonë do t'lej, po se për se qa? O, zot qa pozicioni e kam në alë, of, op, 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 op. A, Siena, Siena. Qëtu ka drejt, për shtë të se të vërdu da që se më me këtë. Që qa ka mu, më vla, shive qa ka mu, më dhja, ratë. Për normal, thot herën e parë më ke thonë jo, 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 herën e dytë më ke thonë jo, për normal që të thot jo. Ajo, gos me se, dhe rovla. Qa ka mu, ma vla, qa ka mu, më dhja racën. Shive, shive, shive që thot. Shive qa e që i bluzë, shive, ma qa ka e upe, shove, vla, qa ka mu, upe, shove, shove, pse dreqin e upa, pse, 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 pse. Jem dakord me ta kur s'ka me pasi ajo. Taj nuk ka si ti. E, dhe maj vetën në mënojmë që mos tjem gjdo video unë të qajtë të vujtë për tajnën. Se dhe video kalume që kam bo reaction tajnën, kam qënë të bo si simp mas tajnës. Të shprej dash një kreta, po pas ane mas videos reaction u lidhëm. Tani në nda edhe për fight Kongës Gjoni edhe tani shifeni nga të bo si simp të vujt për taj në prapun. E për taj qam ke bo. Vla sep të kuptu, në herë të më duke sigur të folë spanisht, në herë frengjisht, vish një sekund të hap pak tekstin. 5 minutes later. Okej, tani jam të pa tekstin, edhe po shof që pas ka frëngjisht, pas ka shqip, po vëqem të pa fillimin, sëm të pa që me bo leak. Tjeshtem të pa që, what the fuck, na her fol ka spanisht, na her anglisht, do më thonë ka spanisht, frëngjisht, shqip edhe anglisht. 4 gjuhë me një kong, tal një bëthë një daku. The fuck, do të... Si supozot që ta kuptoj njerëzit këtë kong? Edhe unë thashtë jam special se unë i ditë e dy edhe frëngjisht e shqip thashtë ka me e ditë këtë. Si ta jo, dhurata dora me Sol Kingun.
Aty këtë klasës ma boshin, a mut, ti e kupton këtë kongën e vetëm gjysmen. Aty unë djesha mu duk të vetja si mret. Ja, këto anglisht di pak. Spanisht di hiq, frengjisht di, shqip di. Sprap asë lafsep të kuptu. Vole the bërë qashtu sot u dhe zemrat, lutem. Shifja për pozicione që ato zonë, për shifja, për shifja. Ta do bëjmë rreth e qark botës, mos i ngjoj njerëzit. Ka që këtova? Dhe që a tha legendë mësën, se mëra vesh. Ti e di që une E parënë, zdi si me thonë. Gjasym, si me ta thonë shqibre. Po të regoj diqka t'il, unë e parënoj mo. Në qofë se ta bo diqka, unë e parënoj. Tim njef, unë e bojë gjë, okej. My third eye, do më thonë syni tret, po përse tret ka folja dhejrë. Se ku i mërë të synet të tret, avla? Sja kam i din. Koma e tret, e dim qa është, po syni sja kam i din. On a tout vécu ensemble, c'était presque magique. Arrête donc t'es si magri, car tu me stresses ma vie. Ju thotë, kena kalu qdo gjo bashk, ishte si magji. Ma sa njëse që a tham, ma streson jetën. I tha, po tani s'ka mo magji, e di që ti e urren jetën time. Për e që a i tha tjetër? Po? Ti e arrova prap që a tha. Ti do dojë që unë do të ndryshoj jetën, i tha. Po masane, i tha, por ti e uren mazik, këtë se di që të më thonë. Okej. Një, nuk është pun gjelozije, po thjesht largohu sa është puna koronës. Ti e di që unë nuk jam gjeloz, hiq. Si jam gjeloz, bre, nuk jam gjeloz. Largohu, bre, për ati, të lutë. Kjo është e konga. Konge mirë edhe mundët prita shumë, ma shumë prej viewsave, pash që viewsa nuk ishte ets wow. Se si nuk e di se si Johnny heci më mirë se kjo. Nuk ja kam i din se si. Kur kjo është kong 1 milion her ma e mirë. Do më thonë hit. Në Belgjik ishte në trendi ke 35 tam duket. Besë ka murit edhe mo. Edhe po kong e mirë është kong e mirë. Epse nuk më pëlqe që tajna. S'mune me i dhonë shumë livdata sa duke që atë disë për mua, dhe. Dhe të talë bëdhe me mua, ty, si ku ato ma bo për qevi, dhe ha, t'kam lonë, ha, qa ke? Ta një zemër e kam pak si thyme, copa, po. Shalla, këthena me tajnën, kështu që i lutëm komentoni gjithë që këtheu me tajnën a diqka t'il. Dhe shina në videon e radhës. Bye, bye! Shka grup të po më gat, du mush me pare gat për mi gat. Mus mu afroni, rini pak ma lark, mus në detyroni me ban prak më gat. Nishte me të shka grup të po më gat, du mush me pare gat për mi gat. Mus mu afroni, rini pak ma lark, mus në detyroni me ban prak më gat.